U është ndëruar mirë mbrëma, jeni me edicionin informativ të orës 22 në RTK, në vazhdim ju njohim me zhvillimet kryesore të ditës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka filluar vizitën zyrtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjatë qëndrimit atje bëhet e ditur se kryeministri do të takohet me zyrtar shtetror, udhëheqës të ndërmarrjeve, përfaqësues të organizatave si dhe me komunitetin shqiptaro-amerikan. Ditë më parë, Kurti qëndroi edhe në Berlin me ftesë të kancelarit gjerman Olaf Scholz, ndërsa pati një darkë jo formale edhe me presidentin serb Aleksandar Vučić, si dhe me emisarin e BE-s për dialogun Prishtin-Beograd Miroslav Lajçak. Thellimi i bashkëpunimit ndërshtetëror në diplomaci ka qenë në fokus të takimit të presidentes Osmani me ministrin e jashtme të Panamas Erika Mëynes. Në këtë takim, po ashtu është konfirmuar edhe mbështetja për antarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare. Gjatë një takimi me sekretarin ekzekutiv të Parlamentit të Amerikës Latine Elias Castillo, presidentja ka theksuar përkushtimin e Kosovës që të ndërtoj ura bashkëpunimi me shtetet antare panlatine. Osmani është drejtuar edhe një audiencë akademikësh dhe diplomatësh, duke theksuar rolin e grave në ndërtimin e demokracive të qëndrueshme. Në kuadër të kësaj vizite, presidentja ka takuar edhe ambasador të akredituar në Panama. Një shtet i fuqishëm evropian, emër i njohur për RTK, pritet i bëj ftesë Kosovës për aplikim për antarësim në Këshillin e Evropës. Kryeministri Kurti ka paralajmëruar se kjo mund të ndodhë shpejt, por derisa antarët e Komisionit për Integrime Evropiane thonë se kjo mund të bëhet brenda këtij muaji. E Republika e Kosovës shumë shpejt pritet të marrë ftesë për aplikim në Këshillin e Evropës. Ftesa do të bëhet nga një shtet antar i Bashkimit Evropian, ndërsa me 20 maj është paraqitur të bëhet takimi i ministrave të jashtëm të BE-s në Torino të Italisë. Edhe kryeministri Albin Kurti ka paralajmëruar një aplikim të shpejt pa përmendur data, po ashtu edhe antarët e Komisionit për Punë të Jashtme kanë paralajmëruar që aplikimi i Kosovës në këtë mekanizëm mund të bëhet brenda këtij muaji. E dini që në fund të muajit është koha kur do të mbohet takimi i Komitetit të Ministrave, ta aty do të bëhet edhe miratimi i aplikimeve që shkojnë, miratimi i vendimeve, një ndërto mundet me qenë edhe aplikimi i Kosovës. Kjo do të thotë që gjatë javës tashme duhet të dorëzohet aplikimi për antarësim në Këshillin e Evropës. Ne me gjitha si Kosovë, po dhe si qeveri dhe Parlamenti Kosovës dhe grupet parlamentare, po dhe Komisionin Parlamentare do të kërkojmë në vazhdimësi, të bëjmë kërkesat e tila, sepse është e palogjikshme që të rrim në një vend, sepse s'na konvenon kjo. Ne edhe si deputet, po edhe si deputet të opozites, normal që kërkojmë Kosova i ka të drejtat e veta, sepse është e orientuar drejt, edhe orientimin saj është properendimor. Kryetaria Komisionit për Integrim Evropian nga LDK Rezarta Krasniqi ka thënë se marë parasysh rrethanat e reja geopolitike në rajon, pas invazionit ushtarak rus në Ukrainë, disa procese si në rastin konkret, kjo antarësimit të vendit në Këshillin e Evropës mund të ndodhi në një afat të përshpejtuar. E për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës u diskutua edhe sot në një takim që kryetari i kuvendit Glauko Njufca pati me një delegacion nga Partia Socialdemokrate e Zvicrës. Ata theksuan mbështetjen zvicrane për antarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare. Kryeparlamentari Konjufca priti gjatë ditës në takim edhe një delegacion nga Unioni Arab për zhvillim të qëndrueshëm dhe mjedis. Antarësimi i Kosovës në organizata ndërkombëtare e veçmas në Këshillin e Evropës ka mbështetjen e socialdemokratëve të Zvicrës. Ky konfirmim vjen pas një takimi që kryeparlamentari Glauko Njufca pati me një delegacion të Partisë Socialdemokrate nga Zvicra. Në njoftimin e zyrës së kuvendit bëhet e ditur se kryeparlamentari Konjufca ka vlerësuar lart marrëdhënie dypalëshe, ku dhe ka falendëruar shtetin zviceran për mbështetjen e vazhdueshme ndaj Kosovës, derisa shprehu gatishmërinë për zgjerimin dhe thellimin e bashkëpunimit në rrafshin politik dhe ekonomik. Në këtë takim bëhet e ditur se u shkëmbyen pikpamje edhe rreth agresionit rus në Ukrainë, dhe u çmua rrështimi Kosovës për krah demokracive evropiane e botërore në dënimin dhe sankcionimin e Rusisë. Ai po ashtu ka përmendur grupin e miqësisë në kuadër të kuvendit, rolin e mergatës dhe kontributin e socialdemokratëve zviceran në forcimin e raporteve. Gjatë ditës, Konjufca priti në takim edhe një delegacion nga Unioni Arab për zhvillim të qëndrueshëm dhe mjedis.
Me delegacionin arab, kryeparlamentari foli për bashkëpunim konkret në fusha të ndryshme me interes për Kosovën, siç janë energjia, mjedisi dhe bujqësia. Nga ana tjetër, delegacioni arab premtoi intensifikimin e bashkëpunimit ekonomik dhe thellimin e përkrahjes së Kosovës në projekte mjedisore dhe zhvillim të qëndrueshëm. Alianca Veri Atlantike ka reaguar lidhur me paralajmërimin se Kosova mëton antarësimin në Partneritet për Paqe. Alianca nënvizon se mbështetet plotësisht dialogun mbi normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. Zyrtarët e NATO-s kanë porositur se të gjitha vendimet e aliancës, përfshirë këtu edhe antarësimin në Partneritet për Paqe, merren me konsensus nga ana organit vendimarrës Këshillit Veri Atlantik. Kështu janë përgjigjur zyrtarët e aliancës në lidhje me paralajmërimin e kryeministrit të Kosovës Albin Kurtit se qeveria të cilën ai e udhëheq planifikon aplikimin në Partneritet për Paqe. NATO numëron 30 antar, nga të cilat 4 shtete nuk e kanë njohur shtetin e Kosovës. Për antarësimin eventual në Partneritet për Paqe, i domosdoshëm është miratimi i të gjitha shteteve antare. Nga ana tjetër, zyrtarët e NATO-s porosisin se alianca është përkushtuar plotësisht ndaj sigurisë së Kosovës dhe se misioni KFOR-it vazhdon të funksionoj konform rezolutës 1244. Çdo ndryshim në qëndrimin e forcës sonë në KFOR mbetet i bazuar në kushte dhe jo i drejtuar nga kalendarët. Përmes ekipit këshillues dhe ndërlidhës të NATO-s, ne vazhdojmë gjithashtu të kryejmë aktivitetet tona për ngritjen e kapaciteteve në mbështetje të organizatave të sigurisë së Kosovës brenda mandatit të tyre fillestar nënvizohet në përgjigjen e marrë nga selia e NATO-s. Nga alianca porositet se mbështetet plotësisht dialogu mbi normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, si e vetmja zgjidhje qëndrueshme politike për të dy palët dhe për rajonin më të gjerë, teksa cilësohet se kjo është kritike për paqen dhe sigurinë rajonale. Derisa pozitë e opozitë pajtohen për antarësim në organizata ndërkombëtare, për plasjet mes tyre për tema të brendshme po vazhdojnë. Kjo pa edhe me rasin e themelimit të dy komisioneve hetimore për çështjen e energjisë, duke qenë se mungoi pajtimi për një komision të vetëm. E në kuvendin e Kosovës, qyshin nga viti 2006, vetëm tri komisione hetimore parlamentare kanë arritur që të miratojnë në seancë raportin për fundimtar të punës. Të tjera komisione kanë dështuar të bëjnë këtë. Krijimi i dy komisioneve për energjinë, njërin me iniciativë të opozitës e tjetrit të pushtetit, ka quar në 11 numrin e komisioneve hetimore të formuara nga kuvendi qysh nga viti 2006, kur kishte nisur i pari hetim parlamentar. Por vetëm 3 raportet të komisioneve janë votuar në seancë, të tjerat nuk kanë arritur ta çojnë punën deri në fund, disa për shkak të shpërbërjes së kuvendit e të tjerat që nuk kanë arritur që brenda mandatit të nxjerrin raportin përfundimtar. E ky afat 6 mujor për dy komisionet e reja hetimore ka filluar numrimin prapa. Nga 5 maj, kur morën mandatin, raportin duhet të votojnë më së largu deri më 5 nëntor, kur është dita e fundit e mandatit për komisionet. Konstituimi i tyre pritet të bëhet shpejt derisa ligji e specifikon se mbledhja e parë duhet të mbahet në afat prej 14 ditësh. Në kryet të dyja komisioneve janë dy opozitar, njëri nga LDK-ja e tjetri nga PDK-ja. Driton Selmanaj do të udhëheq për 6 muaj komisionin hetimor 11 antarësh të iniciuar nga opozita e me pokaqantar tjetrin komision hetimor do të kryesoj Hajdar Beqa. Dallimi mes këtyre dy komisioneve është se i pari do të hetojë menaxhimin me krizën energjetike gjatë periudhës së fundit, derisa i dyti do të bëjë hetim për një periudhë 16 vjeçare. Por a do të mjaftojnë 6 muaj për të hetuar një proces qysh nga 2006-ta? Ne do të shqoqërohemi në kuadër të komisionit në këtë rast, do ta bëjmë listën e të ftuarve, të shqoqërohemi sa është gjatë e listë, cilët janë aktert sepse ka kompetencë më të zëruare komisioni për shkak që do të ftojnë edhe aktert tjerë përveç Kekut dhe ministrat për kac, do të ftojnë edhe institucione tjera që kanë pas të bojnë me energjetike në Republikë Kosovës. Eugen Sakolli nga KDI-ja thotë se afati prej 6 muajsh është tepër i shkurtër. Thirrja e dëshmitarve, përpilimi raportit përfundimtar, shqyrtimi i ankesave, gjithçka tjetër që është në domenin e këtyre komisioneve, do të përmbyllet për 6 muaj, që është një periudhë jashtëzakonisht e shkurtër dhe që për cilën unë besoj që as organet e hetuesisë nuk do të mund ta përfundonin. Komisionet hetimore parlamentare u themeluan të enjtën pas një seancë të tensionuar të kuvendit.
Ndërkohë, Korporata Energjetike e Kosovës ka njoftuar se ka kthyer në ri vlerësim konkursin e fundit, i cili u përcoll me shumë kritika për nepotizëm. Në një komunikat për medie, KEK bën të ditur se kryeshefi ekzekutiv i kësaj kompanie mori vendim për anulimin e punësimit për 127 pozitat e lira në këtë kompani. Në të njëjtën kohë, kjo kompani ka njoftuar se do të bëjë përsëritjen e këtyre fazave për të gjithë kandidatët që i plotësojnë kriteret e parapara me konkurs. Me qëllim të prodhimit të energjisë dhe eksploatimit të qymyrit, Qeveria Kosovës ka vendosur dje të shprënsoj edhe disa prona të paluajtshme në disa fshatra të komunës e Obiliqit, por qytetarët e këtyre fshatrave nuk po pajtohen me vendimin që të bëhet vetëm shprënsimja i arave ose tokave të tyre. Ata kërkojnë shprënsimin edhe të oborreve e shtëpive të tyre. Për koston e këtyre shprënsimeve, Qeveria Kosovës ende nuk është përgjigjur. Qeveria ka marrë vendim për shpronësim për interes publik të pronave të paluajtshme me qëllim të zgjerimit të mihjes si përfaqësore për nevojat e prodhimit të energjisë elektrike. Sipas njoftimit për media, pronat që preken nga ky vendim janë zonat kadastrale të Hadës, Shipitullës, Palajt, Leshkoshiqit dhe Sibovcit të komunës e Obiliqit. Banorët të Hadës nuk po pajtohen me vendimin e qeverisë që të bëhet vetëm shpronësimi i arave ose tokave të por edhe i shtëpive dhe oborreve të tyre. Ata thonë se nuk janë kundër shpronësimit, por nuk pajtohen me vendimin i cili nuk u a kompenson me çmim të arsyeshëm pronat. Po ashtu ata kanë edhe një kërkesë, e ajo është zhvendosja në shkabaj. Na po kërkojmë shpërngulje me shtëpi. Këta po i kërkojmë veç tokat tona. Ata token që e paguajnë 450 euro dhe 500 euro orën, me ato tokë nuk mujna me ble, me ato porës mujna me ble tokë kërkojmë. Kërkesa jonë është ato cilat ne kam premtu, është zhvendosja fshatit Hadë, caktimi i trojeve në Orlovesh, në Shkabaj. Pa na i punësu hëmi, na kur qysh, do të bëhe dhe 5.000 euro orin, nuk jem të noqen. Banorët gjithashtu ankohen se në këtë fshat nuk ka patur investime fare as në infrastrukturën në rrugore e as në kanalizim, ndërsa edhe shkolla është mbyllur dhe përpasoj, jeta është bërë e vështirë. Pa vesh të u kasë po këshyrin me najmorë, për a burë rëhet se hesh njerë. Nalojnë neve që shtu vesh me një oborë dhe ditën e mirë, që a bajën e punë hajamë. A i rënë shërën e ri me blet, me që shmirëna, me pula, të hjekë që shtu si gjithë mund. Nga ana tjetër, përkundër insistimit tonë në lidhje me vendimin për shpronësimin e tokave, si dhe shqetësimet e banorëve, askush nga qeveria nuk kanë qenë të gatshëm të deklarohen për të dhënë sqarime. Hera e fundit, kur është shpronësuar një pjesë e Shipitullës në vitin 2018, ka kushtuar rreth 30 milion euro, derisa ende nuk dihet se sa do të kushtojnë shpronësimet e reja në këtë zonë. Ndrojmë temë të informacioneve, përfaqësuesit e bordit dhe menaxhmentit të RTK-s kanë pritur sot në takim drejtuesit e Komisionit të Pavarur për Medje. Në këtë takim është diskutuar lidhur me fushat e interesit të përbashkët me qëllim të rritjes së bashkëpunimit mes dy institucioneve të pavarura. Postiera shumë ngritë edhe çështja e borxheve të trashëguara që RTK-ja ka ndaj KPM-s edhe për rëndësinë e harmonizimit të agjendës dhe veprimeve për procesin e digitalizimit. Në këtë takim u fol për rëndësinë e bashkëpunimit për hartimin e ligjeve për KPM-n dhe RTK-n, të cilat janë në agjendën legjislative të Kuvendit të Kosovës për këtë vit. Qershori në Kosovë do të jetë muaj i testeve për nxënësit e Kosovës. 24.000 maturant pritet të nënshtrohen testit të maturës shtetërore më 18 qershor, derisa nxënësit që përfundojnë shkollën fillore do të testohen në testin e arritshmërisë, i cili këtë vit ndahet në dy pjesë dhe zhvillohet në datat 4 dhe 14 qershor. Ministri i Arsimit pret që nga rezultatet e këtyre testeve të konstatojë se si është situata e arsimit në vend. 24.000 nxënës do t'i nënshtrohen si vjet testit të maturës, i cili do të mbahet më 18 qershor. Para kësaj, pritet të mbahet edhe testi i arritshmërisë, i cili do të mbahet në dy pjesë dhe zhvillohet më 4 dhe 14 qershor. Kështu ka bërë të ditur zëvendës ministri i Arsimit Tukaqin Popovci në një konferencë për media. Ai tha se presin rezultatet e sakta për këto dhe testin PISA në mënyrë që të dihet cila është gjendja në arsim. Testi po ashtu do të organizohet në këtëra, sikur që ka qenë vitet e kaluara brenda një dite, dhe i ka tri lëndë të përgjithshme dhe një zgjedhore. Lëndët e përgjithshme janë matematika,
gjuha amtare dhe gjuha angleze, këtu hyjnë të gjithë nxënësit, ndërsa pastaj nxënësit kanë drejt të përcaktohen edhe për një lëndë zgjedhore. Ndër të tjera, zëvendës ministri i arsimit ka përmendur edhe zvoglimin e numrit të nxënësve në sektorin publik për shkak të shpërngulljeve dhe kalimit të nxënësve në shkollat e sektorit privat. Kjo ka shkaktuar një tepris të rreth 2000 mësimdhënësve në sistemin e arsimit, por duat ju siguroj se për këta mësimdhënës faktikisht janë siguruar pagat edhe për vitin 2023, dhe ne në bashkëpunim me komunat do të bëjmë përpjekje që kjo ta quaj ashtu tepris të shfrytëzohet për një organizim më të mirë brenda shkollave. Si pas ti, këta mësimdhënës do të angazhohen për shërbime shtesë në shkolla, të cilat deri më tani nuk janë realizuar për shkak të mungesës së financave. Popov si gjithashtu ka deklaruar se në vitin 2023 parashihet të angazhohen edhe 300 asistent për fëmijët me nevoja të veçanta. Përveç testeve, maturantët në Kosovë po kërkojnë të shkojnë edhe në shëtitje me rastin e përfundimit të maturës, por Komuna Podujevës e ka ndaluar një gjë të tillë me arsyetimin se vendimin e kanë marrë në bashkëpunim edhe me prindërit. Këtë vendim e sfiduan sot disa maturantë të cilët protestuan në këtë komunë. Megjithatë, nga Ministria e Arsimit thonë se nuk janë të ndaluara shëtitjet e organizuara. Dy maturant janë arrestuar nga policia Kosovës në Podujev për shkak të prishjes së rendit dhe qetësisë publike. Nxënësit e tri shkollave të mesme në këtë komunë kanë protestuar duke kërkuar që të lejohen të shkojnë për ekskursion në Shqipëri. Për arrestimin e më pas lirimin e tyre e konfirmoi edhe vetë drejtori i arsimit në këtë komunë, Avni Fetahu. Ai tha se vendimi për mos lejimin e ekskursioneve nuk është vetëm vendimi i tyre, por edhe i prindërve. Vendimi jonë është vendimi i prindërve, që kanë majtë këshillat e prindërve me kujdesarit e klasëve dhe në bazë të proces verbaleve kemi 90% të prindërve që janë për mos të mbajtë kjo ekskurzion, sidomos në procedurë të shpejtë edhe me shpenzime enorme që mund të jenë në këtë periudhë kohore. Ndërka që zëvendës ministri i arsimit Tukaqin Popovci ka thënë se në Kosovë nuk ka ndalesa për organizimin e ekskursioneve. Kjo është konfirmuar edhe me vendimin e fundit të qeverisë të datës 30 prill. Edhe aty shkruan që ekskursionet lejohen. Është çështje e shkollës nëse do t'i organizojë dhe ku do t'i organizojë. Ndalesë për ekskursionin në Kosovë nuk ka. Prapa kamerave, maturantët shprehen zhgënjimin e tyre për një vendim të tillë të marrë nga Komuna e Podujevës. Sindikata e Bashkuar e Arsimit, Shkencës dhe Kulturës ka paralajmëruar grevë një orëshe më 12 maj dhe protest më 20 maj, ndërsa nuk ka përjashtuar veprime edhe më sindikale. Sindikata e Bashkuar e Arsimit ka bërë të ditur se për grevën është njoftuar edhe ministri Arbriena Gafsi, ndërsa i kanë bërë ftesë për angazhim edhe takime me ta. Zbashki ka ripërsëritur kërkesat që qeveria të vazhdojë me shtesën në pagë prej 100 eurosh për çdo muaj, derisa të fillojë zbatimi i ligjit, thuhet në njoftimin e zbashkut. Sot e 25 vjet më parë, në një përballje me forcat ushtarake serbe, ra heroikisht ushtari orëve të para të UÇK-s Luan Haradinaj. Për të nderuar jetën dhe veprën e tij, sot në Glogjan shkuan qindra qytetar nga të gjitha trevat shqiptare. Më 6 maj të vitit 1997, ushtari i orëve të para dhe njëri prej themeluesve të UÇK-s Luan Haradinaj, bashkë me vëllain Ramushin dhe bashkë luftëtarët si Rafet Rama dhe Ramiz Ladrovci, gjatë aksionit të furnizimit me armë për UÇK-n, hasin e pritën e forcave ushtarake serbe në Vlan të Hasit, ku edhe ra heroikisht luftëtari i lirisë Ramiz Ladrovci ende i ruan të freskët ato kujtime edhe sot në 25 vjetorin e rënjes së Luanit të UÇK-s. Pas ftesës e komandantit Ademir Sharit për të pinë Kosovë, ne po pregatishim një grup ministrit, cilin e kishte marrë përsi për Leonit dhe Daudi të afërsin në Kosovë. Atë ditë, me 5 edhe 6 maj ne ishim në Kufi, dërsa me 6 maj u futëm në Kosovë, ku Leoni ra heroikisht me mbrojtjet e njësitit për të futëm në Kosovë. Unë Luanin e kujtoj si një Luan shtigjeve të liris dhe rënja dina përkon me ditën
ditëlindjen e Xhersh Kastrioti të Skënderbejit. Për të ndëruar veprën e heroit të kombit Luan Haradinaj, sot në Glozhane erdhën qindra qytetar nga të gjitha trevat shqiptare. Ishte shumë figura, shumë autoritete, korrida mos me përmend dikon, mos me përmend dikon, por gjithë ata që janë sot prezant, inshallah na janë kthejnë për të mirë. Lavdi Luanit, lavdi Basmajit, lavdi gjithë atyre që kanë dhënë jetën për lirinë e Kosovës. Luan Haradinaj ra në betejën e lavdishme të Vlonës me 6 maj të vitit 1997. Humbjen e Luanit, motrat dhe vëllezërit e idealit e kthyer në forcë, ndërsa manetin e tij e bën realitet në qershor të vitit 99, kur Kosova e fitoi lirinë. Për këtë ditë ka shkruar edhe presidentja e vendit Vjosa Osmani. Ajo tha se heronjt si Luani i dhan kuptim lirisë son dhe japin kuptim paqes, duke u bërë frymëzim për brezat se si duhet ta dheu. Luanin e ka kujtuar edhe vëllajti Ramush Haradinaj, njëherësh kryetori i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, i cili tha se qëndruan të fortë atëherë dhe sot, sepse forcën e gjetën pikrisht në kujtimin dhe shëmbëlltyrën e tij. Edhe kryetori i Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, e ka kujtuar Luan Haradinajn, duke thënë se ai la prapa shumë mësime dhe shembullin e tij personal. Sot janë bërë 23 vjetë nga vrasja e shveprimtarit të LDK-s akademik Fehmi Aganit. Me rastin e përvjetorit të vrasjes e tij, presidentja Vjosa Osmani ka shkruar rreth figurës e Aganit, duke cilësuar si figurë përbashkuese dhe politikan konsistent e me vizion të qartë. Osmani shkruan se vënja autorëve të vrasjes para drejtësisë është synim i vazhdueshëm. Ndërsa kreu i LDK-s Lumir Abdigjiku shkruan se vrasja e Fehmi Aganit nga forcat serbe ishte hakmarrje e qëllimshme ndaj lëvizjes politike për liri e pavarësi. Ishte vrasje e boshtit intelektual e ideologjik të vetë Kosovës, shkruan Abdigjiku. Sot u shënua edhe 40 vjetori i themelimit të lëvizjes popullore të Kosovës në akademinë e organizuar me këtë rast në Klin është promovuar libri i autorit Ekrem Kryeziu, Qelia 11, kushtuar veprimtarit dhe adhëtarit Sheremet Pantina. Në 40 vjetorin e themelimit të lëvizjes popullore të Kosovës në akademinë e organizuar me këtë rast në Klin është promovuar libri i autorit Ekrem Kryeziu, Qelia 11, kushtuar veprimtarit dhe adhëtarit Sheremet Pantina. Kryeziu autorin për këtë libër shumë të nevojshëm, ku gjenerata të vjetra e veçanërisht të veprimtarëve që janë për ndjekur nga okupatori u sjell në mendje vujtje dhe jetën e robëri, ndërsa për gjeneratat e reja është një rrëfim autentik për jetën e vështirë që kemi kaluar. Nga faqe në faqe e takojmë koraje njerëzore për t'i dalë ndim tjetër, për të sakrifikuar për tjetër, për mikur, për shokun e burgut, për ushtarin. E në secilin e rast do t'a shohim Sheremetin me një cilësi të veçantë karakterit të tij. Ky libër paraqet një tablo reale të ndërtuar në formën artistike të atyre ngjarjeve, të atyre kohërave. Pamë gjithë këtyre ngjarjeve, i gjithë këtij libri janë fakte të vërteta të gravuara në data dhe të dokumentuara në histori. Në fund të këtij manifestimi letrar për kontribut dhe për kushtimat detar u ndan mirënjohje për shumë veprimtarë të LPK-s. 12 civil ja kanë dalë që të evakuohen nga fabrika e çelikut në Mariupol. Zëvendës kryeministja e Ukrainës ka njoftuar për shkëmbimin e të burgosurve të luftës. Së fundmi dyshohet për goditjen me raketa të një anije luftarake ruse në detin e zi. Forcat ukrainase kanë akuzuar ato ruse për të shtëna nga armët pavarësisht armpushimit të deklaruar me qëllim të evakuimit të civileve nga fabrika e çelikut Azovstal në Mariupol. Si pas raporteve të fundit, 12 civil nga rreth 200 që dyshohet të jenë në kompleksin industrial përfshirë fëmi, ja kanë dalë që të evakuohen. Agjencia ruse e lajmeve RIA ka raportuar se një autobus me 12 civil është larguar nga fabrika e çelikut. Ndërkohë, zëvendës kryeministrja Irina Vereshchuk ka njoftuar për këmbimin e të burgosurve të luftës me palën ruse. 41 të burgosur lufte, përfshirë 28 pjestar të ushtrisë, i janë kthyer Ukrainës, ndërsa zëvendës kryeministrja, megjithatë, nuk ka njoftuar se sa të burgosur të luftës rus i janë kthyer palës ruse. Ndërsa, mësohet se një anije luftarake ruse në detin e zi, me titullin Admirali Makarov, është goditur nga një raketë ukrainase e quajtur Neptun dhe raportohet të jetë dëmtuar rënd. Kjo luftanie raportohet se është goditur derisa ndodhej në afërsi të ishullit të Gjarprit.
Anija luftarake, Admiral Makarov, është anije shumë më e vogël se flamurtarja Moskva e cila u fundos muajin e kaluar, por është një anije vetëm 5 vjetë vjetër. Kjo anije ka sistemin e raketave kryzore të llojit kaliber dhe është e dedikuar për goditjen e anijeve tjera, nëndecave dhe caqeve në tokë në distancë prej 2600 km. Të ndërruar shikues, këto ishin materialet e përgatitura. Ju falenderojmë për vëmendje, miru pafshim. We'll be right back.